për shëndetjet të ndëruar shikues të platformës më të pasur sportive në vendin ton Art Motion, së bashku me ju do të jem sonte Braun Ulfiana Emra dhe do ta ndjekim ndeshjen derbi të Superligës së femrave ndërmjet Kosova Home Prishtinës dhe Bashkimit. Siç po e sheni pra, ky duel po luhet në Sezai Suroj në Prizren, megjithatë venda se janë Prishtinasit pasi me marrveshje të dyanshme është vendosur të luhet në Prizren për shkak që në pallatin e Rinis në Prishtinë falni është duke u vendosur parketi i ri. Prishtina dhe Bashkimi viteve të fundit janë dy ekipet më të suksesshme dhe ka pasur rivalitet të madh. Megjithatë së fundmi Bashkimi është në formë më të mirë, duke marrë parasysh që fillimisht e mposhti Prishtinën për Superkup, më pas edhe në kuadër të Superligës, ndërsa në këtë sezon Kosova Home Prishtina u mposht edhe nga Vllaznimi në të dyja duelet në kuadër të Superligës, gjë që ndikoi që Prishtina momentalisht të zë vendin e tretë në renditjen tabelare, ndërsa Bashkimi është në krye pasi nuk ka pësuar asnjë humbje. Në duelin e fundit, pra që është luajtur gjatë raundit të parë të kësaj sezone, Bashkimi shënoi fitore me rezultat 81-66. Ndërsa në kuadër të Superkupës, Prizrenaset shënua fitore me rezultat 75-72. Mungesa në këtë duel pra du të kenë të dyja ekipet. Tek Bashkimi, si që dini, tashmë është larguar lojtarja kryesore Saranda Daci, e cila tashmë po e vazhdojnë karierën në Superligën e Çekisë, ndërsa tek Kosova Home Prishtina sonte do të mungoj lojtarja me përvojën nga Shqipëria Elektra Zykaj. Së fundmi pra Prishtina i ka përforcuar radhët e veta pikërisht me ish lojtaren shumë vjeçare të Bashkimit Auljona Mohadrin. Megjithatë ajo ende nuk ka të drejtë loje dhe nuk do të paraqitet në këtë duel. Pa humbur shumë kohë, po ju njoftoj edhe me formacionet e të dyja ekipeve për Kosova Home Prishtinën. Trajneri Fidan Shatri në 12-qe do t'i ketë Era Shatri, Nisa Kameroli, Besiana Martina, Jengi Gjanaj, Djeza Dekaj, pas është Fjolla Ajeti, Irma Konjusha, është Ylka Berisha, Sumea Kasumi dhe Gentiana Ismaili. Në anën tjetër tek Bashkimi do t'jenë Davidson, Djedona Halita, Jeta Zeka, Every, Përçuku, Hashani, Rushiti, Vranici, Gashi, Qejku, Berisha dhe Krasnici, ndërsa krye trajner do t'jetë pra Fabian Gjuka, Mendimsen, Flanza, Baluku. Super dueli i Superligës së femrave pra ndërmjet Prishtinës dhe Bashkimit. Kjo është takimi i dytë ndërmjet, kjo është në fakt takimi i dytë për këtë sezon në kuadër të Superligës, sa do të arrijë Kosova Home Prishtina të shënoj një fitore që do t'i nevojitet shumë gjatë pjesës së pranverore, kur edhe kanë premtuar pra që do të tregojnë një fytyrë plotësisht ndryshe, edhe duke marrë parasysh që nga muaj janar është paralajmëruar që edhe Irma Konjusha, lojtarja kryesore viteve të fundit tek Prishtina, do të jetë në dispozicion të luaj, pasi si që dini ajo është operuar në fillim të këtij stinori, ndërsa nuk ka arritur ende të rikuperohet dhe kanë paralajmëruar pra ekipi Prishtinës që ajo në fush do të rikthehet nga muaj janar, e gjithashtu pra Prishtina nga muaj janar do të ketë në përbërje edhe lojtarën e huaj Alexis Tollfree, e edhe si që cika më herët, edhe Auljona Mohadri do të ketë të drejtë loje. Pesë startuese pra të të dyja ekipe do të jenë këto, tek Prishtina, Shatri, Kameroli, Martinaj, Gjanaj dhe Dekaj. Në anën tjetër, tek Bashkimi do të startojnë Davidson, Halitaj, Zeka, Everi dhe Arbnore Përçuku. Refer në këtë duel do të jenë Eldin Uglari dhe Gjelal Mumini, ku Uglari është refer kryesor e për pak qaste edhe do të startoj dueli, derbi dueli i Superligës së femrave. Kjo është edhe ndeshja e fundit pra e kësaj gjiroje, ku u zhvilluan edhe dy ndeshje tjera. Trepqa me Kastriotin përfundoi me rezultat 60-74, ndërsa Penza Vllaznimi 61-81.
Topi i parë do t'i takoj Prishtinaseve, pasi Zeka nuk arriti ta kapa, top. Dekaj do ta kthen topin në loj për ta organizuar sulmin e parë në këtë duel. Kamerolli e kaloj shumë lehtë Halitajn. Me gjitha të undal, nuk shkaj deri në fund. Martinaj pasan në mënyrë të gabuar Martinaj të Kamerolli, nuk u kuptuan Prishtinaset. Dhe i hapin pra mundësi lojtareve të bashkimit që të organizojnë sulmi. E ndoshta edhe të shënojnë pikët e para në këtë duel. Për Shuku Every shkon deri në fund, nuk arriti të realizoj. Era Shatri e mori topin e në kundërsojnë të shpejt. Realizon Besiana Martinaj pikët e para në këtë duel për Kosova Home Prishtinën. Për Shuku ndalje të mënyrë të palejuar nga Djeza Dekaj. E përsi fillestare e Prishtinës. Davidson. Zeka për 2. Është e sakt për të barazuar gjithçka në 2-2 në start. Gjonaj. Era Shatri. Dhe për të mjaft, bukur Era Shatri deri në fund për t'i realizuar edhe 2 pikë të reja për Prishtinën. Edhe një herë plus 2 për Shuku. Halitaj e kupton mjaft mirë Engji Gjanaj Djedona Halitaj dhe ja mori atop. Shatri Gjanaj deri në fund shkon Engji Gjanaj dhe realizon pikën e 6 të Prishtinës për të kaluar në plus 4. E përsi Prishtinaset pasi mi nga buar nga Përçuku tek Evori e në kundër sulm Era Shatri realizon edhe 2 pikë të reja. Start më i miri i lojtareve të Prishtinës që tani ka në përsi 8-2. Every për Davidson deri në fund shkon Davidson mjaft bukur dhe për tan realizon dhe ndalet në mënyrë të palejuar Amerikanja e bashkimit që do ta ketë edhe një gjuajtje të lirë e ka mundësin që ta ngushtoj edhe më tepër e përsin e Kosova Home Prishtinës. Nuk është e sakt nga gjuajtja e lirë. Shatri e merr topin. Nga koshi në kësh Era Shatri, por sipas referit ndeshës Gjelal Muminit ishte ajo e fundit që luajte dhe topi po i takon ekipit të bashkimit. Për Shuku, për Davidson. Halitaj gjuan për 3. Është sakt Djeduna Halitaj që e ngushton në vetëm një e përsin e Kosova Home Prishtinës dhe pa tentimin nga Kamerolli që nuk arriti të realizoj, por përsëri ishte më e lartë aty. Pasoj tek Martinaj që gjuajti për 3, por nuk realizoj. Topi humbur tani nga Arnore për Shuku. E barti topin. Është një veçori e për Shuku që e bën pa vedije këtë gjë. Kamerolli mjaft bukur aty për Shatrin, cila e gjen të lirë Gjanajn që nuk realizoj. E merr topin Every. Përçuku për Zekën që gjuan për 2 dhe është e sakt. E kjo është era e parë e bashkimit që del në epërsi me një seri për 7-0. Prizrenaset e rikthyen në epërsi në favor të tyre.
Një pasim plotësisht i gabuar nga era Shatri, ndërsa mundësi për lojtarët e bashkimit që ta thellojnë edhe më tepër e bërsin. Është plus një tani në favor të bashkimit 8-9. Edhe pse Prishtina pati e bërsi prej 6 pikëve. Sulmi do të vazhdoj ti takoj ekipit të bashkimit pasi kishte lojë me këmp. Personale e Gjanajt. Tek për Quku. Edhe njëherë për Quku. Por tani është mbrojtje mjaft e mire Djeza Dekaj që tani shkën deri në fund, por nuk arriti të gjuaj Djeza Dekaj. Edhe pse e shmangu lojtarën e bashkimit Gjellisa Everin, nuk arriti të gjuaj. Mbetet e përsia minimale e bashkimit. Për Qukum janë bukur aty për Zekën që realizon edhe 2 pikë të reja për 11-8. Tani bashkimi ka filluar ta gres e përsin. Kamerolli, mjaft bukur Kamerolli, por mungoj finalizimi. Davidson gjuan për 3, nuk është e sakt. Son i radhës për Prishtinaset. Gjanaj, njatë bukur Gjanaj aty tek era Shatri që shkakton personale në sulm, vendosje mire Davidson. Son i radhës për ekipin e bashkimit. Edhe 5 minuta e 9 sekunda deri në përfundim për atë qereku të parë. Edhe pse Prishtina pati e përsi prej 6 pikëve, bashkimi u rikthye shpejt dhe tani ka e përsin prej 3 pikëve, 8-11 për Quku për Davidson që gjuan për 3 pikë. E pa fatë sa e radhe e shpëtan këtë top. Për pak qaste jeta Zeka, me gjitha të kishte shkelur vijën. Dhe topi dojt takoj ekipit të Prishtinës. Kamerolli. Gjanaj. Dalit Gjanaj. Dekaj. Për Gjanaj në dhe njëherë, e dy fishuar. Tani në më në fund gjuajti Engjë Gjanaj, por nuk ka pik edhe më të i për Prishtinaset. Për Quku. Kishte në fakt është top i humbur për lojtarët e bashkimit. Për Quku nuk arriti ta shpëtoja top. Dhe topi do t'i takoj ekipit Kosova Home Prishtinës. Martinaj. Pati plotësisht të lirë mesin. Martinaj nuk gjuajti pasoj për Gjanaj që nuk arriti të realizoj. Davidson. Për Quku.
U kthye pa topi tek Avery. Në tentim për të pasuar tek ajo. Topi preki koshin e më pasuri kthye të ajo dhe u shkaktua personale tek Avery që është ende pa pik dhe tani do t'i ketë dy gjuajtje të lira. Është saktë në tentimin e saj të parë. Ket edhe një gjuajtje të lirë. Edhe të dytën e realizon për ta filluar edhe më tepër epërsinë e Bashkimit 8 me 13. 11-0 seri e Bashkimit për ta rikthyer epërsinë në favor të tyre. Ishin në minus 6 dhe tani janë në plus 5. Kamerulli shkon deri në fund, por ka personale në të. Dy gjuajtje të lira do t'i ketë Enisa Kamerulli. Enisa Kamerulli po luan me një mesatare prej 15.2 pikëve për ndeshje. Pas 8 gjirove në Superligën e femrave. Dërsa nga gjuajtja e lirë, ka një përqindje prej 73.7% saktësi. Për Qyku. Zeka për 2. Edhe kësaj rade realizon Jeta Zeka që është kusha shënuesja më e mirë në tërsi në këtë duel me 8 pikë të realizuara. Gjanaj për Shatrin. Evri shkakton personale në të. Sun i radhës për Prishtinaset. Gjanaj Shatrin. Siona Martina i mjaft, bukur aty tek Gjeza Dekaj, të cilën e lan plotësisht të vetmuar lojtarët e Bashkimit. E ngushtohet tani e përsia e Prizrenaseve në 3 pik. Personali tjetër e Gjeza Dekajt tek Arnore për Qyku. Është personalja e tretë e Dekajt. Për Qyku të dike dy gjuajtje të lira. Ende pa pik në këtë duel. Arnore për Qyku është kjo pika e saj e parë. Edhe të dytën e realizon. Fitoria që luan me 12.3 pik për ndeshje është Arnore për Qyku. Edhe një tjetër personale nga Halitaj. Personalja e saj e tretë është kjo. Në loj futët Sara Vraniqi. Në fakt Irma Konjusha është rikthyer, edhe pse Ceka në fillim që nuk do të jetë gati. Kjo është një befasi e këndshme për Prishtinaset. Rikthimi i Irma Konjushës në fush, edhe pse ishte paralajmëruar që Irma do të startoj në muajin janar, ajo është rikthyer. Që nga fillimi i stinorit ka qenë në formacion, ndërsa
Kjo është ndeshja e parë për këtë vit që po luan Konjusha pas operimit. Kjo është një lajm mjaft i mirë edhe për përfaqësuesen e femrave, përfaqësuesen seniore, cila këtë vit pra do të grumbullohet për herë të parë. Shuku për Davidson, që pason aty Davidson për Everin, por blokohet pastër nga Inxi Gjanaj. Martinaj për Shatrin, mja bukur aty Shatri, rrotullohet, realizon dhe ndalet në mënyrë të palejuar. Era Shatri që do ta ketë edhe një gjuajtje të lirë. Realizon edhe nga gjuajtja e lirë Era Shatri. Për ta ngushtuar edhe më tepër e përsin e ekipit të bashkimit, ndërsa kanë mbetur pra edhe 1 minutë 16 sekonda lojë deri në përfundim të 10 minutëve të parë, edhe 2 pikë të reja nga Jeta Zeka që bëhet lojtarja e parë me pikë dyshifrore dhe ka një saktësi fantastike, 100% sakt nga loja Zeka. Konjusha gjuan për 3, është e shkurtër ky tentim. Kemi hyrë vetë në minutën e fundit të çerekut të parë. 15-21. E përsi prej 6 pikëve ekipit të bashkimit. Vraniqi gabon në hapa. Ka faul në sol nga Enisa Kamerolli tek Lajzea Davidson. Topi do të takoj ekipit të bashkimit. Për shuku mja bukur aty e she Sara Vraniqin plotësisht të lirë që realizon 2 pikë të reja për ekipin e bashkimit. 15-23. Konjusha për Gjanajn. Shatri nxjerr topin lart e Martinaj në deportim dalet në mënyrë të palejuar. Dhe të ketë dy gjuajtje të lira Besiana Martinaj. Që ka 2 pikë të realizuara deri më tani. Është e saktë në tentimin e saj të parë. Të dytën nuk e realizon, Everi është më e larta, por menjëherë Martinaj shkakton personale. E në anën tjetër, Everi do t'i ketë dy gjuajtje të lira. Edhe 12 sekunda e 400 kanë betur, loj 16-23. Është e sakt Everi edhe njëherë. Shpika e saj e tretë. Edhe kësaj radhe realizon Every 4 pik nga jo që të 4 të ati ka realizuar thot nga via i gjuajtje së lirë. Konjusha zëvendësohet, normalisht nuk dëshiron të rezikoj. Pasi ende nuk e ka përfunduar rikuperimin. Sekundat e fundit të çerekut të parë të fundit luajtën lojtarët e bashkimit, vetëm 1 sekondë 300 kanë mbetur. Për këtë sulm të Kosova-Home Prishtinës. Mjaft bukur e shohim aty se si u lirua Era Shatri
e pa shumë mirë atë Besiana Martinaj, mbrojtje e dobte e lojtareve të bashkimit, ndërsa Prishtina e ngushton e përsin e bashkimit. 18:25 pas 10 minutave të para, vetëm 6 minutave të para, Prishtina ishte më e mirë se ekipi i bashkimit, kur pati edhe e përsin prej 6 pikëve. Me gjitha të Prizrenaset u rikthyen shpejt dhe pas 10 minutave pra kanë e përsin prej 7 pikëve. 18:25, më e dalluara tek ekipi bashkimit është Jeta Zeka me 10 pikë të realizuara dhe saksi 100% nga loja, 5 centime 5 të qëlluara, ndërsa nga 4 pikë tjera kanë shtuar Arbnore Përçuku dhe Gjallisa Avery. Avery ka edhe 5 kërcime, ndërsa Përçuku ka edhe 5 asistime. Në anën tjetër tek Kosova Home Prishtina, më e dalluara është Era Shatri me 9 pikë të realizuara, e që ka shtuar edhe 2 kërcime e 2 asistime, kurse me 3 pikë tjera po luan edhe Besiana Martinaj, që ka edhe 3 asistime. Do të arri Prishtina që të shënoj fitorën e parë këtë vetë për balë bashkimit, edhe pse ka mungesa, por në anën tjetër edhe bashkimi sot është pa njërën nga lojtarët kyqe, Saranda Dacin, që tashmë është larguar nga ekipi për ta vazhduar karjerën në Superligën e Çekis. Daci kishte një mesatare prej 17 pikëve për ndeshje. Filluan pra e Qereku i dytë, sulmi parë dojtë e konë ekipit e Kosova Home Prishtinës, e me njëherë Gjanaj ka bënë në hapa. Top tjetër i humbur i Prishtinaseve. Topi i nënti humbur i Prishtinaseve, dhe tha lojtarët e bashkimit kanë 6 topa të humbur. Përçuku për Davidson, që është e lirë, gjuan për 3 pik dhe realizon për ta ngritur në 10 e përsin e bashkimit, që kjo është e përsia pra më e lartë deri në këtë moment. Gjuan Gjanaj nuk qëllon, por e merë për sëri topin, me gjitha të ka personale në të. Se është lënduar Gjanaj. Me gjitha të nuk është diçka serioze dhe duket se do të vazhdoj të qëndroj në fush. Martinaj do të arikthan topin në loj për Kosova Home Prishtinën. Kamerolli për Gjanaj. Dekaj shete lira të Besiana Martinaj. Vazhdojnë Martinaj deri në fund. Personale e Vraniqit tek Martinaj, që do t'i ketë 2 gjuajtje të lira. Nuk është e sakt në tentimin e saj të parë Besiana Martinaj. Asë të dytën nuk e realizon betën e kvotën e 3 pikëve. Zeka deri në fond për të realizuar pikën e saj të 12 dhe për të ngritur pikër është pra në 12 pikë e përsin e bashkimit. Deri në fond në anën tjetër shkon Kamerolli për sëri pa pikë Prishtinaset.
e Arnore Përçuku. Edhe njerë asistante e Kjeta Zeka që realizon pikën e 14-32 me 18. Pikër është plus 14 bashkimi. Start më i miri Prizrenaseve në qerjekun e dytë që e thelluan tani e përsin në 14 që është më e larta në këtë duel. Me njëherë kërkon time out trajneri i Kosovën Prishtinës Fidan Shatri që e ndali këtë seri pra të lojtareve të bashkimit dhe do të mundohet jep instruksionet ekipit të ti që mos i lejojnë më te për të shkëputën Prizrenaset. Radhës për Kosova Home Prishtinën e në lojë është futur Gentjana Ismaili. Kamerolli për Ismailin. Pasen i gabuar, meq da të ka personale tek Djeza Dekaj. Edhe njëherë Ismaili e rikthen topin në lojë, mja bukur aty e shë Inxi Gjanajnë që realizon 2 pikë të reja për Prishtinën, është pika e 4 të Gjanajt. Anën tjetër, Davidson Gjuan për trek se radhe e shkurtër. E kundërsën i Prishtinës, blokohet Gjanajnë nga Përçuku. E do t'i ketë 2 gjuajtje të lira. Realizon në tentimin e saj të parë. Në të dytën nuk është dhe sakt Gjanaj. 5 pikë për të. Ndërsa tani e ka në ngushtuar Prishtinaset. E përsin e bashkimit në 11, ishte plus 14. Mjaft mirë aty tentoj për Qupu ta gjej Zekën, por nuk arriti ta kap atop e topi vazhdon të takon bashkimit pasi njëra nga lojtarët e Prishtinës luajtje fundit. Përçuku edhe njëherë e kupton pasimin e Përçukut. Gjanaj që në kundërsol realizon edhe 2 pik të reja, 5 pik nga Engji Gjanaj për të angushtuar në 9 përsin e bashkimit. Vraniqi për Davidson që ndalet në gjysë më distancë dhe realizon 2 pik të reja. Ismaili për Dekajn, Kamerolli tek Shatri, Jeza Dekaj, edhe një tjetër personale tek Jeza Dekaj. Dy gjuajtje të lira për Dekajn, shtera e parë që ndodhet në këtë pozit. 2 pik i ka realizuar, kishte vetëm një tentim. Në këtë duel Djeza Dekaj.
është sakt në tentimin e saj të parë. Të dytën nuk e realizon. Nisa të engushton e vërsine e bashkimit në 10, 24 me 3, 14, topi humbur nga Arnure për Qyku. Ismaili për Gjanajn, e ajo për Djeza Dekajn që nuk arriti të realizoje me topin Lajzia Davidson. Për Qyku, gjuan për 3 pik Arnure për Qyku që realizon nga një larkësi e madhe. Pikën e saj të 7, ndërsa ka shtuar edhe 7 asistime Arnure për Qyku. Zë vencim tek Prishtina. Kthehet në loj Irma Konjusha në vend të Deza Dekajt. Nuk është e sakt, kamerolli nga gjuajtja e lirë. Vetëm 2 piki ka realizuar kamerolli në këtë duel. E pikërisht nga kjo pozit i ka qëlluar. Kësaj radhe njërën e humbi, ndërsa të dytën e realizoj Enisa kamerolli. 25-37 plus 12 për bashkimin. Pak sa nuk e humbi edhe njërë topin Arnure për Qyku. Davidson, mbrojtje zonale tani e Prishtinës, që rezulton e sukseshme. Edhe një topi humbur nga bashkimi, dërsa në kundër sëlmë realizon Ingi Gjana i pikën e saj të 9. Për ta ngushtuar, pra në 10 edhe njërë ekipin, në fakt e përsinë e ekipit të bashkimit. 27 me 37 edhe 6 minuta e 6 sekunda deri në përfundim të pjesës së parë. Më të daluarat të bashkimi janë Jeta Zeka me 14 pik, Arnure për Qyku 7 pik e 7 asistime. Tërsa Lajzia Davidson ka realizuar 7 pike, ka shtuar edhe 3 asistime. Në anë tjetër të Kosovon, Prishtina më të mirat dherë më tash janë Shatri dhe Gjanaj me nga 9 pike se cila. Qejko, Zeka, gjuan për 3 piki Jeta Zeka, është huqja e pare saj nga loja, ka 14 pik të realizuara. Pasim plëtsisht i gabuar nga Gentjana Ismaili e në anën tjetër. Bashve premi lojtareve të bashkimit nuk ka pik, por më në fund realizon Arnure për Qyku. Pika e 9 për Qykut, që po e dheq ekipin e saj, mjaft mire e shojnë pasimin fantastik të Irma Konjushës. Fakt është asistimi i saj për Engji Gjana, në që bëhet lojtarja e parë me pikë dyshifrore tek Prishtina. Pika e saj e 11, përsa është asistimi i parë i Konjushës. Për Qyku gjuan për 3 pikë, në anën tjetër nuk realizan, as nuk arrin të amarin topin lojtaret e bashkimit. Nisa Kamerolli në anën tjetër nuk arriti të realizoj, por është aty bashkëtarja e saj. Ingi Gjanaj që realizon për të angushtuar në 8 e përsin e bashkimit, që pati e përsin më të lartë deri në plus 14. Braniqi për Qykun që gjuan për 3 pikë edhe njërë Arnure për Qyku. Shohim trajnerin Fabian Gjuka që kërkon ta ndalin sulmin.
Lejtarët e ti. Mundësi për Prishtina se që ta ngushtojnë edhe më tej. E përsin Ismaili mjaft mirë aty për Ira Shatrin që kësaj radhe nuk arriti të realizoj. E shpëton këtë top Gentiana Ismaili. Konjusha. Gjuan për 3 pik Irma Konjusha. Nuk është e sakt as kësaj radhe. Sa ka faul nga Gentiana Ismaili. Është faul i qëllimshëm i Ismailit. Sakt nga gjuajtja e lirë për Çuku që bëhet lojtarja e dytë tek bashkimi me pikë dyshifrore, është pika e 10 e Arnore për Çukut. Edhe të dytën e realizon, vazhdon me 100% saktësi për Çuku nga gjuajtja e lirë. 4 tentime, 4 të qelluara, 11 pikë e 7 asistime nga Arnore për Çuku. Për ta rikthyer reversin prej 10 pikëve tek ekipi i bashkimit. Sara Vranici realizon për 3 pik fantastike. Sara Vranici që është 100% e sakt nga loja. 2 tentime, 1 për 2 e 1 për 3 që të dyja i ka realizuar. Konjusha. Deri në fund shkon Irma Konjusha, por nuk arriti të realizoj. Luftë e madhe për top. Ndërsa Era Shatri ka shkaktuar personale tek Sara Vranici, cila e fiton këtë duel me Shatrin. Topi i takon ekipit të bashkimit që edhe njëre ka rikthyer repërsin prej 13 pikëve. Për Çuku, mjaft bukur aty për Çuku tek Zeka. Ndërsa Davidson gjuan për 2 pik në gjysmë distancë, nuk qëlloj. Konjusha, te përton Konjusha, por asë radhe nuk ka pik nga Irma Konjusha, cila vëreje që ende nuk e ka marë vetën. Kamerolli edhe një tentim, asa jo nuk qëllon. Për Çuku për Davidson, por pasim shumë i fort për të. Nuk arriti ta kontrolloj Davidson. ...31-44... ndërsa kanë mbetur dhe 2 minuta 46 sekunda deri në përfundim pra të pjesës së parë. Shkimi në e përsi prej 13 pikëve. Shatri për Dekaj, por ka bon aty Djeza Dekaj. I e pras lojtareve të bashkimit edhe më te për ta thellojnë e përsim me gjitha të. Në një sol aksion për Çuku nuk arriti të realizoj. E Davidson gjuan për 3 pika sajo nuk është e sakt. Kurse në tentim për ta marrë topin Sara Vranici shkakton personale tek Engji Gjanaj. Bashkimi tashmë është në bonus dhe Gjanaj do t'i ketë dy gjuajtje të lira. Nuk është e sakt në tentimin e saj të parë. Kusha shënuan si jam më e mirë të Kosovaun Prishtina. Me qëta dhe të dytën e realizon pika e saj e 14. 32-24. Davidson Vranici gjuan edhe njerë për 3 pik. Se radhe nuk pati fat, por edhe njerë asë pason tek ajo Avery. Asë se radhe nuk realizon Sara Vranici.
2 tentime rrata Zingajo. Topi do të vazhdoj të takoj ekipit të bashkimit. Duket se njëra nga lojtarët e Prishtinës luajti e fundit. Nuk ka pik për sëri nga lojtarët e bashkimit e mjaft bukur aty. Pasi si asistoj Enisa Kamerulli tek Besiana Martinaj që realizon edhe njëherë. E ngushtën në 10 e përsin e bashkimit, 3 pik të shpeta nga Prishtinaset. Zeka gjuan për 3 pik, nuk është e sakt. Topi në duart e Martinajt, Kamerolli. Gjuan Kamerolli nuk shënon, merë aty topin Gjanaj që gjuan e nuk realizon. Sara Vranici më e larta, por pasim i gabuar ishte nga për Qyku. Me gjitha të Martina i nuk arriti ta mbaj në loj, topin. Për Qyku. Deri në fond, te për tën, Arb Nore për Qyku. Që realizon pikën e sajtë të 13, e ka shtuar edhe 8 asistime. Zeka në anën tjetër realizon pikën e saj të 16. Tashmë për Qyku ka 13 pikë e 9 asistime e gjithashtu edhe 6 kërcime. Jo i fanë Monali e saj në këtë duel. Kamerolli për Martinaj. Edhe njerë bashkëpojnë këto dy lojtare, por për sëri nuk realizon Enisa Kamerolli. Qfar pasimi nga Arnore për Qyku. Asistimi i 10 për double-double, fenomenal. Nga Arnore për Qyku, në anën tjetër, edhe Martina i realizon edhe 2 pik të reja. Teksa pra po i afrohemi. Sekundat e fundit të Qereku të dytë përfundon pra pjesa e pare duelin dërmjet Kosovaun, Prishtinës dhe Bashkimit, ku Bashkimi ka e përsin prej 14 pikëve, 36 me 50. E ajo që po e udheq definitivisht Bashkimi në këtë duel është Arb Nore për Qyku, që tashmë ka realizuar double-double prej 13 pikëve e 10 asistimeve, kurse kusha shënuesja më e mirë tek Bashkimi është Jeta Zeka me 18 pikë. Po vazhdojmë pak marketing në këto qaste, ndërsa pas pak do të rikthehemi edhe me pjesën e dytë të duelit.